është arrestuar në Gjermani Gen Stafili, i cili ishte shpalur në kërkim për vrasjen e krye policit të Shkodrës së Arben Zulyftari, ngjarje ndodhur në vitin 2000. Mësohet se Tafili është arrestuar në aeroportin e Frankfurtit. Sipas burimeve Tafili po tentonte të udhëtonte nga shteti gjerman drejt Stambollit. Së bashku me vëllain e tij Admir Tafili, ishin autorët e vrasjes së komisarit të policis Arben Zulyftari. Tafili kreu 17 vite burg nga 25 që u dënuan në total. A ju lirua me kusht në vitin 2017 nga gjyshtarja kryës Enkeleda hoxha. Pas lirimit a ju largua jash vëndit. Ndërko në majtë e viti 2021, gjykata apelit në Tiran rëzoj vendimin e hoxhës duke kërkuar rikëthimi në qelit e tafilit. Gjithashtu në të torte viti 2021, spa kri hapi jetimet për vrasin e zyluftarit me kërkes të admir dhe gen stafilit të cilet kishin pretendime se njarja është pasbardhur bardur dhe manipuluar. Arben Zuliftari u vranë në vitin 2000 gjatë një operacioni policor ku u qeldua me breshëri automatiku.